إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما بعد. Dhe nderuar, vazhdojmë mësimin ton, vazhdojmë me temën e akidës së Murxhiave. Kemi shpjeguar në mësimet e kaluara për kufizimin e imanit tek ehli sunneti dhe xhamati. Dhe kemi treguar ndër të tjera rrezikun e akidës Murxhiave. Gjithashtu kemi treguar ixhmaun e ehli sunneti dhe xhamatit që imani përvetëm ka nga vepra. Më pas kemi treguar ixhmaun e ehli sunneti dhe xhamatit që nuk ka iman pa vepra. Pastaj kemi treguar ixhmaun e ehli sunneti dhe xhamatit që lënsi namazit nuk konsiderohet besimtar, por është i dalë nga feja, gjë që mbështet të çështje. Edhe sot me lejen e Allahut do përmendim së pari disa argumente nga Kur'ani dhe Suneti i Profetit sallallahu alajhi wasallam që mbështesin çështjen e punëve, që ato janë pjesë e pandashme nga imani. Pastaj do përmendim më së disa fjalë nga dietarët përveç atyre që kemi përmendur deri tani, të cilat e mbështesin gjithashtu të ide që nuk ka iman pa vepra. Dhe se kjo është akida e sunetit të xhamatit. Dhe mbasi sqarohet kjo inshallah pastaj shpresoj mësimet e ardhshme do tregojmë akiden e Murxhiave, sa grupe janë ata, edhe çfarë përket çdo grupi që të kuptohet realiteti, edhe çfarë përputhet sot me realitetin në lidhje me atë akide. Së pari, domethënë, argumentet e Kur'anit dhe Sunetit kanë treguar dietarët, për tyre Sheikh Bekr Buzejdi, që Allahu më ka përmendur mbi 60 ajete në Kur'an, të cilat tregojnë që nuk ka, tregojnë që veprat janë pjesë e pandashme e imanit. Edhe për këtyre argumenteve janë ato ajete të cilat e kanë mohuar imanin tek njeriu kur ai largohet nga bindja e urdhave të Allahut. Kur largohet nga bindja, tregon që largohet nuk i bindet urdhave të Allahut asgjë. Si bindet asnjë urdhri, ky quhet kthimi i shpinës ndaj të vërtetës. I kthejnë shpinën të vërtetës. Dhe kush kthejnë shpinën të vërtetës, domethënë nuk i zbaton urdhët e Allahut, ky person konsiderohet mosbesimtar. Edhe për këtë kemi disa ajete, ka thënë Allahu madhur, "Wa yaquluna amanna billahi bir rasuli wa ta'ana thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minin." Thot Allahu madhuruar, ata thon besuam në Allahun dhe të dërguarin, edhe u bindëm, por një pjesë e tyre yatawalla, do largohen dhe i kthejnë shpinën më pas, mbasi e kanë shprehur këto fjalë, por këta nuk janë besimtarë, thot Allahu madhuruar. Gjithashtu ka thënë Allahu madhuruar, "Qul ati'u Allahu war rasul", binduni Allahut dhe të dërguarit. Fein tawalla, nëse i kthejnë shpinën, kjo tregon që kthimi i shpinës është e kundërta e bindjes, thot binduni dhe mos i kthejnë shpinën, thot nëse i kthejnë shpinën, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, Allahu nuk i do kafirat. Kur thot kafir, kjo tregon që ai që i kthen shpinën të vërtetës dhe nuk i bindet urdhave të Allahut, ai konsiderohet mosbesimtar. Dhe kjo tregon domethënë atë që po themi, që një person i cili thot me gojën e besova, por ai nuk i zbaton urdhët e Allahut, ai ka kthyer shpinën, edhe kjo kuptohet qartë, nga që Allahu i madhuar ka thënë ati'u Allahu war rasul. Binduni Allahut dërguarit e tij. Fein tawallu, nëse i kthejnë shpinën, nuk thotë dhe nëse nuk binden, nëse i kthejnë shpinën për treguar domethënë që mos bindja është vetë kthimi i shpinës. Allahu nuk i do mosbesimtarët. Ky është kuptimi që ka dhënë dhe dietarët për ty dhe Sheikh Islam ibn Taymiyah. Shefot Allahu i madhuar thotë fala saddaqa wala salla, walakin kadhaba wa tawalla. Për treguar që fjala tawalla e ktheu shpinën, kuptimi i saj është nuk zbatoi urdhët e Allahut. Ka thënë Allahu i madhuar fala saddaqa wala salla. Nuk e besoi të vërtetën dhe as nuk u fal. Por çfarë bëri? Walakin kadhaba wa tawalla. Por thotë përgjigjëstroi dhe i ktheu shpinën. Përgjigjëstroi dhe i ktheu shpinën. Atëherë thotë nuk e besoi, edhe kundërta e besimit kush është? Është përgjigjëstrimi. E thotë nuk u fal. Dhe kundërta e faljes kush është? Është kthimi i shpinës. Prandaj kundrejt besimit thotë domun që ai nuk besoi, por çfarë bëri? Përgjigjëstroi. Dhe nuk u fal, por çfarë bëri? Ktheu shpinën. Atë kthimi i shpinën, i shpinës që quhet tawalli në gjuhën arabe, është e kundërta e veprimit të bindjes që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Dhe ky është qëllimi pse ka përmendur dietarët. Siç thotë Allahu subhanahu wa taala, "Fa'anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla." Ju kam paralajmëruar ju për zjarrit të ndezur në të cilin nuk hyn vetëm sa që është më i keqi, ai i cili përgjigjëstron dhe i kthen shpinën. Përgjigjëstron domosdoshmë është
mohimi me gojë dhe me zemër, kurse kthen shpinën është mohimi me vepra. Ka thënë Sheikhul Islam Taimije, tek fjala Allahu më dhuar, ata thonë besuam Allahun dhe dërguarin dhe u bindëm, por një pjesë e tyre i kthejnë shpinën. Por këta nuk janë besimtarë, thotë. Kthimi i shpinës është kthimi i shpinës kundrejt bindjes, domethënë që i kthen shpinën bindjes urdhave të Allahut nuk i zbaton ata. Siç ka thënë, vazhdon fjalë Sheikhul Islam Taimije, siç ka thënë Allahu më dhuar për fshatarët të cilët nuk shkonin në luftë, thotë fein tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana. Nëse i bindeni, do të bindeni urdhave të Allahut, do t'ju jap Allahu shpëlim mirë. Wa in tatawallu kama tawallaytum min qabl yu'adhibukum 'adhaban alima. Nëse i ktheni shpinën si i kthy shpinën më parë, ju dënoni me dënim dhëmshëm. Thonë nëse bindeni dhe nëse i ktheni shpinën. Nëse bindeni, domethënë zbatoni urdhat. Nëse ktheni shpinën, domethënë nuk i zbatoni urdhat. Kështu kuptimi këtu është domethënë që nëse një person i kthen shpinën, domethënë nuk është bindur. Edhe këtë person që nuk bindet dhe i kthen shpinën e ka quajtur Allahu më dhuar mosbesimtar. Tek dy ajete, ajeti i parë, ajeti i surës Nur, në të cilën thotë më pas një pjesë për tyre i kthejnë shpinën, mbas kësaj, mbasi shprehim në gojë që kemi besuar, por këta nuk janë besimtar. Kjo është njësoj siç thonë Akideja Murxhiave, që thonë me gojë, po tha besimtar me gojë, edhe pse i kthejnë shpinën nuk zbaton asgjë, ai quhet besimtar, kurse Allahu më dhuar këtu tekstualisht nuk e quhet person besimtar. Dhe kjo është e qartë tashmë. Edhe ajeti i dytë është ajeti i surës Ali Imran, në cilin thotë qul ati'u Allahu wa rasul, binduni Allahut dhe dërguarit e tij, fa in tawallu, nëse i kthejnë shpinën dhe nuk binden, domethënë, nuk thonë nuk besojnë, por nuk binden, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, Allahu nuk i do mosbesimtarët, kafirin, kafirat. Nëse nuk binden, kjo tregon që mos binden në urdhët e Allahut, e çon njeriu në kufër. Kur kthehemi mosbindja, kemi për qëllim mosbindja në të gjithë urdhat, domethënë nuk i bindet asgjë. Nuk zbaton asnjë urdhë të Allahut subhanahu wa taala. As namaz, as zakat, as xhirim, as haxh, as urdhë për të mirë, as dalim nga të këqijat, as nuk largohet nga haramat e mëdha, nuk zbaton asnjë urdhër. Domethënë ai në të vërtetë nuk vepron vepra të cilat i ka bërë detyrë Allahu më dhuar dhe nuk largohet nga haramat që ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Ky person është ai për cilin po flasim dhe për cilin flasim Murxhiet. Këto janë disa argumente që ka përmendur Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu i madhuar në Kur'an ka treguar dhe e ka bashkangjitur imanin në punët e mira. Në shumë ajete kuranore ka treguar që njerëzit thotë amanu wa amilus salihat, besuan dhe bën vepra të mira, besuan dhe bën vepra të mira, për treguar që imani nuk quhet imani sakt pa i shoqëruar veprat e mira. Prandaj Allahu i madhuar disa raste ka treguar që veprat e mira bashkë me besimin janë ato që e fusin njeriu në xhenet. Thotë Allahu i madhuar bashir alladhina amanu wa amilus salihat inna lahum jannat. Përgëzoi ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira se për ta ka xhenete. Gjithashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun. Ky është xheneti i cili u është trashëguar, do ju e trashëguat atë bima kuntum ta'malun për shkak të punëve që vepruat. Nuk thot për shkak të fjalëve që thatë. Po do për shkak të punëve që vepruat. Edhe kështu kanë kuptuar selefët to ajete, edhe i përdorur ato si argumente në këto riporte. Kjo tregon përdesë thotë që për shkak të punëve që veprua, tregon që puna është ajo që e fut njeriu në xhenet. Dhe jo vetëm fjalët e tij. Edhe këtë gjë tregon dhe Ibn Batta al-Ukbari, thotë ky ajet që përmendëm, thotë nuk thotë Allahu i madhruar ju fut në xhenet për shkak të fjalëve që thatë, por për shkak të punëve që vepruat. Gjithashtu ka thënë Allahu i madhruar liyajzi alladhina yasau bima amilu, që ti shpërblej ata që kanë bërë keq për shkak të punëve që vepruan, o yajzi alladhina ahsanu bil husna, ti shpërblej ata që vepruan mirë me të mirë, dhe nuk thot Allahu më dhur ti shpërblej për shkak të fjalëve që thamë, por për shkak të punëve që vepruan të mira. Dhe ka përmendur domosdoshmë ajete të shumta të tjera, të cilat i ngjajnë kësaj çështje që lidhet besimi me punën, besimi me punët. Të gjitha këto tregojnë domosdoshmë që besimi pa vepra besimi me gojë pa vepra nuk quhet besimi i vërtetë. E këtë tregon edhe Imam al-Ajurri, tregon që ka lexuar shumë ajete të Kuranit, në të cilat Allahu i Madhuar ka treguar që xheneti dhe shpëtimi nuk vlen për njeriu pa punë. Ky është kuptimi i fjalës Imam al-Ajurrit. Këto janë disa për ajeteve kuranore dhe faktikisht ato janë të shumta, thash Sheikh Bekir Buzedi ka treguar që ato janë mbi 60 ajete, të cilat flasin rreth kësaj ideje.
Gjithashtu prej haditheve, fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, kush thot la ilaha illallah me sinqeritet nga zemra e tij, do ta fusë Allahu në xhenet në bazë të punëve që ka bërë. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam këtë hadith ka treguar që futja në xhenet nuk është thjesht e lidhur me fjalën la ilaha illallah, por është e lidhur me punët. Dhe kjo tregon domosdoshmë që futja në xhenet nuk varet nga fjalët, por varet gjithashtu edhe nga punët e njerëzit, dhe ky është qëllimi për cilin ne po e tregojmë. Gjithashtu dhe të gjitha hadithet që kemi treguar që lëndsi i namazit tregon për hadith që lëndsi i namazit del nga feja, janë argument për këtë që po tregojmë. Por derisa del nga feja kur lë namazin, kjo tregon që ai që s'bën as i punë, as namaz, as zakat, as haxh, as xhirim, ai normalisht është akoma më i dal nga feja se ky i pari, edhe ky është qëllimi për treguar me anë të argumenteve të sunetit që lëndsi i punëve, ai që i lë punë të mira, farzet, ai konzum mosbesimtar. Së treti janë argumentet e ixhmaut, argumenti i ixhmaut, të cilin e kemi treguar në mësimin e kaluar, dhe tregom të domethënë që selefët kanë rënë dakord, të ixhmaun e kanë transmetuar mbi 10 dietar, nga të parë të tyre Imam Shafiu, të cilët tregojnë që nuk ka iman pa punë. Edhe u tregom tekstin e fjalëve të tyre në mësimin e kaluar. Këto janë shkurtimisht argumentet e Ehlisunetit dhe Xhamatit, të cilët vërtetojnë që iman nuk ka pa punë. Përkundazi imani përbëhet nga 3 gjëra ose nga 4 gjëra ose nga 2 gjëra. Ato janë të ngjashme në kuptim, po ideja është kjo. Selefët disa kanë thënë imani është fjalë dhe vepra. Disa të tjerë kanë thënë imani është besim me zemër, shprehje me gojë dhe vepra me gjymtyr. Edhe disa të tjerë kanë thënë është fjalë dhe vepra dhe kanë detajuar çka kanë për qëllim me këtë. Fjalë dhe vepra, qëllimi është fjalë e gojës dhe fjalë e zemrës, që fjalë e zemrës është pranimi i vërtetës dhe besimi i vërtetës, dhe fjalë e gojës është ta shprehësh vërtetën, edhe veprat e zemrës dhe veprat e gjymtyrëve, veprat e zemrës janë sinqeriteti, dashuria, frika, shpresa, mbështetja tek Allahu subhanahu wa taala, dhe veprat e gjymtyrëve janë namazi, xhirimi, haxhi, zakati e tjera. Kështu që imani sipas Ehlisunetit dhe Xhamatit ka këto lloj përkufizimi, këto janë detajet e tij, argumentet e tij shkurtimisht. Edhe Ehlisuneti kur ka përmendur çështën e imanit që ai përbëhet nga fjalë dhe nga vepra ose nga besimi i zemrës, shprehje me gojë dhe vepra me gjymtyr, ka pasur për qëllim që të treja këto, besimi i zemrës, shprehje me gojë dhe vepra me gjymtyr janë shtylla të imanit. Dhe këtë lloj gjëje ne do ta vërtetojmë tash me përveç ixhmaut të kaluar që treguam dhe argumentet që përmendëm, me fjalët e dietarëve të Ehlisunetit që kanë shprehur këtë lloj gjëje dhe kanë treguar që kjo është akide e Ehlisunetit. Dhe në kundërshtim me këtë akide janë akidet e grupeve të humbura, prej tyre dhe akide Murxhiave, të cilët nuk e pranojnë që punët janë pjesë e pandashme e imanit, por ata thonë që punët janë pjesë e ndashme e imanit, pa punë mund të ketë iman. Kurse Ehlisuneti thotë pa punë nuk ka iman. Thashë u tregoi xhmaun e dietarëve, edhe dietarët gjithashtu përveç fjalës që kanë përmendur që pa punë nuk ka iman, nuk kanë pasur që për qëllim me fjalën punë çdo lloj pune, por kanë pasur për qëllim me fjalën punë ato punë të cilat janë domethënë punë të veçanta të Islamit, janë veçori të Islamit. Domethënë nuk i kanë këto lloj punësh të tjera, por shembull kanë për qëllim të ligjeje për të nxjerrë atë që pretendojnë disa grupe të humbura. Janë sot e Murxhiet. Dhe i pari i tyre ka qenë Shebab ibn Siwar el-Murxhi, i cili thoshte imani është fjalë dhe vepra. Qofsisht fjalët e tij, por kufizimi i imanit sipas tij është njësoj si për kufizimin e grupeve të humbura. Domethënë, por kufizimi i tij sipas imanit është sipas Ehlisunetit, fjalë dhe vepra. Mirë, por shpjegimi që bën ai ishte sipas grupeve të humbura. Pse? Ai thoshte imani është fjalë dhe vepra, tamam siç thon selefët. Mirë, po thoshte kur njeriu flet, atëherë ka vepruar me gjymtyrën e gjuhës. Kupton? Për këtë arsye thotë, por Pjesa i flet diçka të hajrit, ai ka vepruar, kështu që mjafton vetëm me po foli me gojë, ka vepruar vepra të mira për një qytet besimtar, pa bër as i punë. Prandaj dhe Imam Ahmedi, kur u shpyetur për fjalën e Shebabës, ka thënë kjo hadha qaulun khabith, ma sami'tu ahadan yaqulu bi wala balaghani. Thot Imam Ahmedi, kjo është një fjalë ndyrë, nuk kam dëgjuar askënd ta thotë atë përpara Shebabës dhe as nuk kam rritur. Kurse sot ka prej tyre që i thonë vetë tyre selefi, edhe pretendojnë se janë kokat e selefive, dhe ata thonë imani është fjalë dhe vepra, si është Shebabe, edhe po qëse buzëqesh ti ke vepruar thotë, kështu që domethënë ky person që buzëqesh njerëzve, ky person quhet besimtar se ka bërë vepra të mira. Buzëqesh është vepra e mirë thotë.
Edhe ka kufizuar punën, edhe i ka dhënë një lloj kuptimi veprës, si kanë thënë selefët, fjalë dhe vepra, një lloj kuptimi që s'kan pas për qëllim selefët. Nëse mbani mend, kam treguar që selefët kur flisin për veprat kishin për qëllim farzat e Islamit. Do ta shpjegoj tani këtë çështje. Atëherë këta kanë marrë fjalën e shebabës dhe e kanë bashkangjitur e sunetin, njëkohë që fjalën e shebabës fjalë Murxhiave. Që pretendojnë që po foli me gojë që se ka bërë vepër, po bëri vepër, atëherë do të përtash besimtar, njëkohë që vepra që kanë pasur për qëllim selefët nuk është kjo lloj vepre. Kështu që këta çka kanë bërë? Për kufizimin e jashtëm është si për kufizimin e selefëve. Shpjegimi që janë për kufizimin ta është si shpjegimi i Murxhiave. Kështu që për këtë lloj gjëje mashtrohet njeriu për kësaj që thon këta. Ka thënë Sufjan ibn Uyeyne, Murxhiet ja bën detyrë xhenetin atij personi që dëshmon shahadetin, edhe pse ai me zemër këmbgul në lënien e farzeve. Edhe e kanë konsideruar lënien e farzeve njësoj si kryerjen e gjunaf, por nuk e njësoj thotë. Sepse kryerja e gjunafeve pa i bërë ato halal është gjunaf. Kurse lënia e farzeve jo nga ignoranca, konsiderohet pa justifikim, konsiderohet kufër. Të njëjtën gjë ka thënë edhe Humeidi ngjashëm me këtë, gjithashtu ke përmendur fjalën e tij, gjithashtu ka thënë Ishaq ibn Rahawayh, thotë, e tepruan Murxhiet, derisa thotë ka mbritur që fjalët e tyre është që ata thonë, kush lë namazet farze, agjërimin, zakatin, haxhin dhe detyrat e tjera, pa i mohuar ato, ne nuk e quajmë të qafir, thotë, ç'është e tij lihet në dorë të Allahut sepse ai i pranon ato, thot Ishaku për këta, thot nuk ka dyshim që janë Murxhiet. Këta që quajnë besimtarët person që lë të gjitha farzët, e quajnë besimtar dhe kryen haramet sa ka mundësi, ata që quajnë besimtar, thot Ishaq ibn Rahawayh, nuk ka dyshim që këta janë Murxhiet. Domethënë selefët kur kanë treguar që një person lë punë të mira, i lë detyrat, domethënë i lë punë kanë për qëllim farzët, nuk kanë për qëllim farzët e Islamit që janë veçori i Islamit, nuk kanë për qëllim lë çdo lloj pune që mund ta bëj, sepse punë mirë bën edhe çifutët. Edhe çifutët për të thonë ne besojmë një Zot. Edhe ata bëjnë disa punë mira, shembull, mund të japin sadaka, u buzëqeshin atyre njerëzve që duan ata, ose ndihmojnë një të varfër, ose bëjnë disa punë tjera. Kjo mos do thotë vallë që ata janë besimtar? I fut kjo gjë në besim? Atëherë kur flitet që ata lënë punë të mira, lënë bëhet fjalë për farzet, dhe këtë gjë ka treguar vetë Sheikhul Islam Taymije dhe ka sqaruar shumë bukur. Thot, وقد تبين أن الدين لا بد فيه من قول وعمل. Thot, u sqaruar thot që feja duhet patjetër që të ketë në vetvete fjalë dhe vepra, do feja e personit. وأنه يمتنع أن يكون الرجل مؤمنا بالله ورسوله بقلبه أو بقلبه ولسانه ولم يؤدي واجبا ظاهرا ولا صلاة ولا زكاة ولا صيام ولا غير ذلك من الواجبات. Thot, dhe është e pamundur që një person të jetë besimtar në Allah dhe në dërguarin e tij me zemrën e tij ose me zemrën dhe me gojë, thot. Nëse ai nuk kryen asnjë detyrë për detyrë të dukshme, thot, as namaz, as zakat, as agjërim dhe asnjë për detyra të tjera. Pastaj tregon disa shembull Sheikhul Islam Taymije për këto punë, pastaj thot, ky person, thot, i cili domethënë i kryen këto vepra të jashtme, thot i kryen ato, thot disa persona për shkak që të cilët nuk i kryejnë të farze, kryejnë disa prej tyre, thot disa gjëra të mira, por nuk i kryejnë ato sepse i ka bërë Allahu detyrë. Shembull, janë besnik, thon të vërtetën, mbajnë drejtësi. Pa qenë besimtar në Allahun dërguarin e tij. Kjo lloj gjë nuk i kanë nxjerrë ata nga kufri, sepse mushrikët dhe xifutët dhe krishterët besojnë që këto janë detyrë, domethënë që të jesh i drejtë, thuash vërtetën, të kesh besnikëri me radhë. Kështu që personi nuk quhet besimtar në Allahun dhe në dërguarin e tij, po qëse ai nuk kryen një prej detyrave të cilat i ka bërë detyrë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është teksti i Ibn Taymiyes. Domethënë, kur themi që një person nuk quhet besimtar kur ai lë detyrat, kemi për qëllim kur lë detyrat të cilat i ka bërë detyrë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, jo detyrat të cilat i njohin të gjitha umetet. Se mund vit dikush thotë, po, ky person që ti quhet kafir, ai thot vërtetën, ai thot beson një Zot. Ai nuk i bën shok Allahut, ai nuk beson fenë krishterët çifutëve. Ai beson një Zot, ai nuk gënjen, ai nuk mashtron njerëj, ai domosht është një besnik, ai ndihmon të varfrit. Thot, ky është Islami, thot. Ky është Islami. Thon, ky bën disa detyra. Mirë, po ta shikosh fjalët e dietarëve, si fjalë Imam Ahmedi që treguam përpara, për punën fjalës së babës ose fjalës së Ibn Taymijes, ose fjala e Sufjan ibn Uyeynes ose Ishaq ibn Rahawayh kanë treguar që lënia e punëve
Ktu bëhet fjalë për farzet, të cilat janë detyrat të cilat janë të posaçme, po detyrat e Islamit që i ka vendosur profeti sallallahu alajhi wasallam. Kush i le këto, ai quhet mosbesimtar. Nëse kush bën disa detyra, të cilat janë detyra të cilat mund t'i bëjnë edhe fe të tjera, ky nuk hyn besim, sepse ai e para që si bën për hir të Allahut dhe nuk i bën se i ka urdhëruar Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alajhi wasallam. Edhe e dyta, domethënë është ky person këto lloj vepra që bën ai, i bëjnë edhe të tjerë që janë si punë e tij, të cilët janë fe të tjera, megjithatë ata nuk quhen besimtar. Prandaj edhe këtu do të bëhet fjalë kur themi domethënë që një person nuk i bën vepra të mira, nuk kemi për qëllim atë që pretendojnë sot Murxhiet, të cilët për ta mbuluar fjalën e tyre të akides së akidit prishur, thonë po qesa i buzëqesh, ai thotë ka bërë punë mirë, dhe po qesa i thotë vërtet ka bërë punë mirë, kështu që në të vërtetë nuk i ka lënë gjithë punët e mira. Është e pamundur ti lë gjithë punët e mira, sa i patjetër do bëj disa punë të mira. Ne themi qëllimi i të punët e mira janë ato punë të cilat janë posaçme për fenë islame. Kjo ishte një detaj shumë i rëndësishëm te çështja e veprave, të cilën në këta e kanë pretenduar. Tash domethënë do të tregoj disa fjalë të dietarëve, të cilat s'e kemi përmendur më përpara në lidhje me çështjen e punëve, domethënë që punë janë pjesë e imanit. Fjalën e Nafiut e kemi përmendur që është pyetur për një person që nuk fal, nuk ka gjuar në radhë, pin alkoolin, nuk thotë që është halal, thotë do martohet me nënën e tij me radhë, edhe pse konsideron që është haram, që ka qytur qafir. Kjo është fjalë e njohur, kemi treguar këtë gjë. Pastaj po shikosh te shembujt që ka përmendur Nafi këtu, domethënë që janë përmendur në pyetje, thotë është pyetur domethënë për lënien e detyrave dhe kryerjen e disa haramave. Qëllimi nuk është tek lënia e detyrave si shembull që ka përmendur jo namaz, zakat e xhirin, por qëllimi është nëse i le detyrat në përgjithësi. Nuk kryen si detyrë. Dhe i kryen haramat, ato harame që ka mundësi. Atëherë qëllimi tu është nëse një person nuk i le haramat, që ka mundësi ti bëj, ai domethënë nuk i le ato por i bën. Dhe nuk i kryen detyrat, të cilat ka mundësi ti bëj, nëse i bën këto domethënë nuk i bën detyrat dhe i le domethënë dhe i le ato dhe nuk i le haramat por i kryen ato, ky është ai person për cilin ka gjykuar Nafi, nxënësi Ibn Umarit, që ky konsiderohet mosbesimtar, i dal nga feja islame. Shehul Semtemie e ka marrë të tekstin e Nafit dhe ka pohuar atë. Edhe thot Ibn Taymija thot: "Wa inma qala al-a'imma bi kufri hadha li'anna hadha fardu ma la yaqa, fa yamtani an yakuna ar-rajul la yaf'al shay'an mimma umira bihi min as-salati waz-zakati was-siyam wal-hajj wa yaf'al ma yaqdiru alayhi min al-muharramat مثل الصلاة بلا وضوء وإلى غير القبلة ونكاح الأمهات وهو مع ذلك مؤمن في الباطن بل لا يفعل ذلك إلا لعدم الإيمان الذي في قلبه." Thot, kanë thënë këta dietar për selefët që ky person konsiderohet besimtar sepse kjo është e pamundur që ndodhi për një besimtar, sepse është e pamundur që një person të mos bëj asnjë detyrë që është urdhëruar atij, as mos falet, as mos agjëroj, as mos jep zakat, as mos bëj haxh, as nuk largohet nga haramet. Edhe ç'a bën? Falet pa abdes, falet në drejtim kiblës, martohet me nënën e tij, edhe me gjithë këto, ky të jetë besimtar në zemrën e tij, thotë. Kjo nuk ka mundësi ndodhi, thotë, për një personi i cili mund të ketë iman në zemër. Kjo s'ndodh. Kjo tregon që një person që i bën këto nuk quhet besimtar. Kjo është fjala e Ibn Taymijes, i cili pohon atë tekstin e Nafit, dhe kjo tregon tekstualisht që po themi që ai person i cili nuk i kryen detyrat e Islamit dhe nuk largohet nga haramat e Islamit që ka mundësi largohet prej tyre, ai quhet besimtar, kurse te Murxhiet, po qesa ai e pranon që ka i Zot, po qesa thot la ilaha illallah, edhe pse nuk ka agjëruar, nuk është fal, nuk ka dhënë zakat, nuk ka bërë haxh, edhe nuk kryen detyrat që janë posaçme, janë të posaçme të Islamit, ky për ta quhet besimtar. Për Murxhiet, kush e quhet këtë person besimtar? Ky është koka e Murxhive për cilët kanë folur selefët. Gjithashtu ka thënë Muhammed ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, profesori i Imam Malikut, edhe nga dietarët e mëdhenj njohur, thotë Islami, domethënë ne themi Islami është duke e pohuar atë dhe imani është me vepra. Imani është fjalë dhe vepra, edhe ato të dyja thotë nuk bëjnë dobi pa tjetrën. Domethënë imani është fjalë dhe vepra, nuk bën dobi fjalë pa vepra dhe vepra pa fjalë. Gjithashtu ka thënë Imam al-Auza'i, unë thotë kam takuar dietarët e parë të këtij umeti, ata nuk bënin dallim ndërmjet imanit dhe veprave.
Pastaj thot nuk ka iman pa vepra dhe nuk ka vepra pa iman. I kam zgjedhur tekstin se fjalët e tyre të shumta, por kam zgjedhur pa ato që janë më kryesore më të qarta. Për tyre është Said ibn Abdulaziz Dimashqi dhe Imam Malik ibn Anas, Imam Maliku i njohur. Ka thënë Walid ibn Muslim, e kam dëgjuar Imam Ul-Auzain dhe Malik ibn Anas dhe Said ibn Abdulazizin që ata e mohonin fjalën e tyre që thonë imani është fjalë pa vepra. Dhe thoshin nuk ka iman pa vepra dhe nuk ka vepra pa iman. Gjithashtu Fudhail ibn Iyad i thotë nuk vlen fjala pa vepër. Fudhail ibn Iyad. Fjalën Sufjan ibn Uyeyne se kemi treguar, Ishaq ibn Rahawayh tregon fjalën e tij që thotë e tepruan murxhiet që quajnë besimtarët person që le farzet, e treguam këtë fjalën e tij. Thotë nuk ka dyshim që këta janë murxhiet. Kjo është fjala e Ishaq ibn Rahawayh dhe kjo është nga tekstet më të qarta në lidhje me atë që ndodh sot. Edhe shiko çfarë thotë, fjala e Ishaq ibn Rahawayh ka dy gjëra. Thotë e para gjë që ai ka konsideruar qafirët person që le farzet, që i le farzet, nuk kryen asnjë farz. Dhe kjo është tamam ajo që është transmetuar gjithashtu nga Sufjan ibn Uyeyne dhe kjo është tamam ajo që ka vërtetuar gjithashtu Sheikhul Islam Taymija. Dhe e dyta është që Ishaq ibn Rahawayh jo vetëm që e quajnë mosbesimtar këtë person i cili nuk i kryen farzet, por atë person që e quajnë këtë moskryersin e farzeve besimtar e quajnë murxhi. Atëherë moskryersin e farzeve ky domethënë Ishaq ibn Rahawayh, Sufjan ibn Uyeyne dhe Ibn Taymija e quajnë mosbesimtar, dhe atë që e quajnë këtë moskryes të farzeve besimtar, këta e quajnë murxhi. Ky është vetë murxhiu. Dhe kjo është teksti i fjalëve të tyre që po përmendim. Gjithashtu prej tyre është Ibrahim ibn Khalid el-Kelbi el-Faqih, që quhet ndryshe Abu Thawr. Do t'u lexoj tekstin e fjalës së tij, edhe pse është pak i gjatë, është me të vërtetë shumë i lezetshëm, shumë i bukur. Thotë shumë. Një grup njerëzish pretenduan që punët nuk janë prej besimit. Kurse këta thonë punët janë prej besimit, mirë po fatikisht në përfundim, këta thotë punët janë prej besimit, mirë po pa to besimi vlen. Që përfundimisht del njësoj si punë si ata që thonë punët nuk janë prej besimit. Përderisa ata thonë punët janë prej besimit, qëllimi është domosdoshmë që pa to besimi vlen. Dhe këta vërtet thonë që punët janë prej besimit, por qëllimi përfundimisht është pa to besimi vlen, kështu që tek të dy grupet, te murxhiet e para dhe të sotmit, pa punë ka besim. Thotë, ata pretenduan që punët nuk janë prej besimit dhe u thuat atyre: çfarë ka kërkuar Allahu prej robërve të tij kur u ka thënë atyre: "Wa aqimus salata wa atuz zakat warka'u ma'ar raki'in", kryeni namazin dhe jepni zakatin dhe bëni ruku me ata që bëjnë ruku. A u ka kërkuar aty vetëm ta pranojnë të tekst apo ta pranojnë dhe ta veprojnë atë? Nëse këta thonë Allahu i madhëruar ka kërkuar prej tyre vetëm ta pranojnë dhe nuk ka kërkuar prej tyre ta veprojnë, ata kanë mohuar tek dietarët. Quajnë qafirë të dietarët. Nëse pretendojnë që Allahu ka kërkuar për njerëz vetëm ta pohojnë këtë teksti edhe mos e zbatojnë. Se i bi që Allahu sipas ka kërkuar njerëzve nuk ka pasur bërë detyrë që të falen. Dhe kush thotë që s'e kanë detyrë namaz njerëzve, është qafir. Thotë, nëse ata thonë që Allahu ka kërkuar prej tyre, thotë, nëse ata thonë që Allahu ka kërkuar prej tyre që ta pranojnë dhe ta veprojnë, thotë, atëherë thotë, u thuat nëse ka kërkuar prej tyre të dyja dhe ta veprojnë dhe ta pranojnë, u thuat, atëherë përderisa ka kërkuar prej tyre të dyja gjërat, pse ju pretendoni që ai quhet besimtar duke bërë vetëm njërin patjetrën, kur ai pas kërkuar të dyja dhe ta pranojnë dhe ta veprojnë? Thotë, si mendoni thotë nëse një person thotë, unë i veproj të gjitha gjërat që më ka urdhëruar Allahu, por nuk i pranoj ato, a quhet besimtar? Nëse thonë ato nuk quhet besimtar, u thuat, por nëse ai thotë, unë i pranoj thotë të gjitha ato që ka urdhëruar Allahu, por nuk i veproj ato. Shtë e para i veproj por nuk i pranoj, kurse tu i pranoj por nuk i veproj. Quhet besimtar? Nëse ata thonë po, quhet besimtar, u thot ku është dallimi? Në tek e para, thotë unë i veproj por nuk i pranoj. Unë e falet, agjon, jep zakat marr, por nuk i pranoj që janë detyrë këto. Çfarë quhet ky? Ata thonë ky është kafir. Se s'pranoj detyrat. Nuk i pranoj. I thotë por në mirë, nëse ai i pranon, thotë po unë i pranoj që janë detyrë, por nuk i vepron. Quhet kafir? Nëse ata thonë jo nuk quhet kafir, thotë ku është dallimi? Kur Allahu ka kërkuar për ty dhe ti pranon, ti besojnë, edhe ti pranon dhe ti veprojnë, atëherë pse me njërin që ka kafir, kurse me tjetrin nuk që ka kafir? Ku është dallimi me të dyjave? Thotë nëse qen ka besimtar vetëm me njërin, atëherë duhet të jetë besimtar me të dyja. Kështu që nëse ai do të veprojë dhe nuk i pranon, duhet të jetë besimtar, thotë, pa pas dallim as në me të dyjave, thotë.
Nëse thotë tash e buthori, vazhdon thotë, nëse dikush për të argumentohet dhe thotë, nëse një person bëhet musliman, sa bëhet musliman, thotë i pranon të gjitha ato gjëra të cilat i ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam. A quhet besimtar me këtë lloj pranimi përpara se të vijë koha e punës? I thuhet, po, ai quhet besimtar me mendimin që ai do t'i veprojë ato gjëra që ai pranon. Që i pranon kur t'i vijë koha, thotë. Thotë sepse në këtë moment është koha e pranimit, thotë. Ndërsa nëse ai thotë, unë i pranoj të gjitha ato, por nuk i veproj, ai nuk quhet besimtar, thotë. Domethënë, qëllimi i Ebu Thori është shumë fjalë burr kjo. Do ta shtjelloj edhe një herë shkurtimisht. Ebu Thori thotë tyre, Allahu i Madhuar ka thënë falin namazin, jep zakatin. Rregull? Tash çka ka kërkuar Allahu prej tyre? Vetëm ta pranojnë këtë tekst dhe ta besojnë që është vërtet apo ta pranojnë dhe ta veprojnë? Nëse ata thonë vetëm ta pranojnë dhe mos e veprojnë, atëherë do të dalin nga feja, thotë. Sepse kanë pretenduar që namazi si ka detyrë dhe zakati si ka detyrë. Nëse thon ka urdhëruar Allahu ta pranojë dhe ta veprojë, atëherë pse thotë ju i quheni besimtar kur nuk i veprova fare këto? Dhe domethënë i quheni besimtar kur nuk i vepron dhe vetëm pranon, dhe nuk e quheni domethënë besimtar kur ai nuk i pranon por i vepron. Shembull, një person i vepron të gjitha këto, por nuk i pranon. Po nuk e pranoj që namazi është detyrë, zakati është detyrë, haxhi është detyrë. Ky quhet besimtar? Ai shkon çdo vit në haxh. Fal namaz natë, falet 5 herë në ditë, agjeron ditë po ditë jo, nuk e pranon detyrat e Islamit. Ky quhet kafir. Edhe pse i vepron. Dhe këtë thonë Murxhiet. Atëherë thotë, pse ju i quheni kafir një person që nuk i pranon ka dhe nuk quheni anën tjetër, nëse një person i pranon por nuk i vepron. Në një kohë që të dyja, sepse Allahu më dheu kur ka kërkuar dyja, ta pranosh të veprosh. Pse pranimi? Domethënë e quaj ka besimtar pa punë, kurse puna pa pranim nuk e quaj ka besimtar. Ku është dallimi me tyve? Nuk ka dallim, janë njësoj. Edhe pastaj thotë, nëse dikush thotë, dhe ky është argumenti Murxhive sot që përdorin. A nuk ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam që kush thotë la ilaha illallah hyn xhenet? A nuk e pranonte profeti sallallahu alajhi wasallam Islamin njerëzve vetëm me fjalën la ilaha illallah? A nuk e ka thënë Usam ibn Zeidit a e vrava ti mos i thaj la ilaha illallah? Kjo tregon domosdoshmë që hyn Islam fjalën la ilaha illallah. E thotë ai, a nuk hyn Islam fjalën la ilaha illallah? Po e themi ne. Domethënë, atëherë ky që ka besimtar vetëm me fjalën la ilaha illallah. Kjo tregon që një person, edhe pse nuk bën asnjë punë të mirë, vetëm me fjalën la ilaha illallah quhet musliman. E kupton problemin? Atëherë thotë Buthori. Thotë, këta mund të argumentohen me këtë që thon kur ky e pranon la ilaha illallah, thotë. E pranon fjalën la ilaha illallah dhe hyn në Islam me këtë fjalë. Ai quheni besimtar, thon Murxhie. Thotë po e quhen besimtar. Atë ky s'ka bërë se vepër, thotë. Kjo tregon që njeriu quhet besimtar për vepra. I thotë, jo, thotë Buthori, nuk është qëllimi. Ne kur e quajtëm besimtar me fjalën la ilaha illallah, e quajtëm duke besuar dhe duke menduar që ky kur thon la ilaha illallah, domethënë që ky e ka pranuar dhe do veprojnë mbas asaj fjale. Ky është kuptimi i fjalës la ilaha illallah, thotë. A nëse ai thot për shembull, unë e pranoj fjalën la ilaha illallah, por nuk jam dakord veproj asnjë vepre, atëherë thim ti je kafir, thotë, si e besimtar. E kuptoni ditën? Vallahi kjo është shumë e rëndësishme. Kuptimi i kësaj është tepër i rëndësishëm se këtu është problematika e tyre edhe sot. Kur thotë më mirë, thotë një person thotë la ilaha illallah, thotë. Edhe argumenton një person thotë kush është fjala e tij në dynjë la ilaha illallah në xhenet. Dhe ne themi po kjo është e vërtetë. Por dallimi ku është? Një person që thotë la ilaha illallah, nëse ai vdes në këtë moment, nuk ju dha mundësi për të vepruar. Por nëse një person thotë la ilaha illallah, pastaj ky nuk vdes, por i jep Allahu përsëri jetë dhe vazhdon jetën. Edhe ky nuk vepron, as nuk fal, as nuk agjon, as nuk bën haxh, as nuk jep zakat, as nuk kryen asnjë detyrë tjetër. Ky vetëm e fjalën e Allahut qytet besimtar, sipas e sunetit dhe fjalës që përmendë Buthori këtu, ky është kafir, nuk është besimtar. Sepse fjala la ilaha illallah thotë quhet atëherë kur ai e pranon edhe synimi i tij është të veprojë mbas së fjale. Ndërsa nëse ai e pranon atë dhe nuk ka synim për të vepruar ato gjëra që janë pjesë e saj fjale, ai quhet besimtar tek ne. Kjo është fjala e Buthorit dhe këtë fjalë ka treguar El-Lalekai në librin e tij të Akides, vëllimi 4 faqja 931-933, domethënë vërtet shumë e bukur, më ka pëlqyer shumë kjo fjalë e tij që kam lexuar prej kohësh, dhe gjithashtu këtë fjalë e tij të Buthorit ka përmendur Sheikhul Islam Temi në Mëzmul Fetawa, vëllimi numër 7 387. Kjo domethënë sqaron shumë bukur çështjen e pranimit dhe veprës, që imani nuk është vetëm pranim, siç pranojnë Murxhiet. Murxhiet po pa pranoj, ai quhet besimtar. Por imani është pranim me gojë dhe me zemër edhe veprim me gjymtyr. Gjithashtu ka thënë El-Muzani, i cili ka qenë nga nxënësit e Imam Shafiut, thotë imani është fjalë dhe vepra bashkë me besimin e zemrës. Fjalë me gojë, vepra me gjymtyr.
Dhe ato të dyja thotë janë të barabarta, thotë, nuk bëjnë dallim me tyre. Nuk ka iman pa vepra dhe nuk ka vepra pa iman. Fjala e Muzanit. Ka vdekur në vitin 264 Hijri, domethënë është hershëm. Kemë përmendur fjalë të tjera, kështu që domethënë nuk do t'i përmend ato që kemi përmendur, por përpiqem të përmend disa fjalë që s'em përmendur. Sheikhul Islam Taymije ka përmendur disa fjalë i përmendur në mësimet e kaluara të tij. Thotë Sheikhul Islam Taymije shembull. Thotë është e pamundur që një person të jetë besimtar me një besim të vërtetë në zemrën e tij, që Allah e ka bërë detyrë namazin. Domethënë beson me të vërtetë që Allah ka bërë detyrë namazin, zakatin, agjërimin, haxhin, dhe ai jeton tërë jetën e tij, nuk bën asnjë sejdë për Allahun, as nuk agjon një herë, as nuk kryen zakat, as nuk jep zakat, as nuk kryen haxh. Thotë kjo është e pamundur që të burojë për një personi që është besimtar, por kjo mund të burojë për një person i cili është munafik ose zindiq dhe nuk ka iman të vërtetë. Në kjo tregon që një person që si bën farza, s'ka shanse të besimtar. Gjithashtu thotë Sheikhul Islam Taymije, në bazë të kësaj thotë u sqarua thotë që feja duhet patjetër të përfshihet nga fjalë dhe nga vepra, dhe është e pamundur që një person të jetë besimtar me zemrën e tij ose me zemrën dhe me gojën e tij, ku ai nuk kryen asnjë detyrë të dukshme thotë, as namaz, as zakat, as agjërim, edhe të tjera, detyrë të tjera thotë. Por edhe sikur thotë të përfiturohet që ai mund të kryejë disa detyra, por jo për hir të Allahut, jo sepse i ka bërë Allahu detyrë. I kryen disa detyrë, por jo sepse i ka bërë Allahu detyrë, thotë, si për shembull, tregohet besnik, thotë vërtetën, tregohet i drejtë në gjykimin e tij, thotë dhe i bën këto jo nga besimi që ka në Allahun dhe në dërguarin e tij, ai me këto vepra që ka bërë, dhe pse këto janë detyrë, ai nuk ka dalë nga kufri, sepse mushrikët dhe ehli kitabi besojnë që është detyrë ti bësh këto gjëra, dhe megjithatë thotë personi nuk quhet besimtar në Allahun dhe dërguarin e tij, pa kryer ato detyra të cilat janë detyra të veçanta që i ka sjell Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është domosdoshmë teksti i fjalës së Taymiyes është shumë i qartë për këtë çështje. Pastaj thotë gjithashtu Sheikhul Islam Taymije, "Wal Murxhiave akhraju al-amal adh-dhahiran 'an al-iman." Murxhiet e nxorën punën e jashtme, punën e jashtme kanë për qëllim në gjymtyrve nga imani. Pastaj thotë Ibn Taymija, "Dhe kush i nxjerr dhe punën e zemrës nga imani, edhe konsideron besimin vetëm pranim të zemrës, ky është humbje e qartë." Nuk është akide e Murxhiave thotë. Dhe kush do t'i nxjerr punët e gjymtyrve i thuhet atij, punët e gjymtyrve janë të lidhura me punët e zemrës, nuk ndahen thotë. Puna e jashtme është argument i punës së brendshme. Domethënë, punët e gjymtyrve, namaz, zakat dhe xhim tregojnë për punën e zemrës. Kush është puna e zemrës? Dashuria për Allahun, frika nga Allahu, shpresa për xhenetin e Allahut. Po qëse një person nuk bën as i punë të jashtme, kjo tregon që ai nuk ka dëshirë për Allahun, nuk ka frikë nga xhenemi, nuk ka shpresë të xhenetit. Kështu që thotë punët e gjymtyrve janë treguesi punës së zemrës. Nëse nuk ka punë gjymtyr, nuk ka as punë zemre. Kështu që thotë kontradikta jonë është tek punët e jashtme. A janë ato pjesë e imanit me Hanefit ka për qëllim, apo janë ato pjesë të domosdoshme e imanit, domethënë që a pjesë e imanit apo pjesë e domosdoshme e tij. Qëllimi është domethënë thotë Ibn Taymija që ata personat të cilët thonë punët e jashtme nuk janë pjesë e imanit, u thuhet, po qëse do të nxjerrni punët e jashtme nga imani, atëherë duhet nxjerrni edhe punët e zemrës nga imani. Po i nxorrni edhe punët e zemrës nga imani, atëherë ju jeni bërë xhami. Se vetëm ata thonë që besimi është vetëm njohja Allahut me zemër. Nëse ata thonë besimi është njohja Allahut me zemër dhe punët e zemrës, dashuria ndaj Allahut, atëherë i thotë Ibn Taymija nuk ka shans që një person të ketë dashuri ndaj Allahut dhe frikën e tij dhe ai mos falë asnjëherë dhe mos agjërojë asnjëherë. Kjo s'ka mundësi. Kështu që punët e zemrës automatikisht do të çojnë njëri te punët e gjymtyrve. Kështu që punët e zemrës janë lidhur me punët e gjymtyrve dhe kush nuk i pranon punët e zemrës, ai është xehmi, kush i pranon ato do të pranojë patjetër punët e gjymtyrve. Kështu që Murxhiet tu janë domethënë në mes dy zjarreve. Ose do t'i pranojmë punët e gjymtyrve dhe ata e quhen ehli suneti, ose përndryshe do t'i mohojnë dhe punët e zemrës për shkak të mohimit që bëjnë me punët e gjymtyrës dhe bën xehmie. Bën xhamia. Tu shëllimi i fjalës së Taymijës. Ka përmendur tekste të tjera të shumta e përgjithshme kjo që po u tregoj. Domthonë kam folur shumë gjatë dietarë, domthonë sikur ti tregoj tekstet e tyre mbas do merresh mësime të tëra. Domthonë un kam përpara me një libër që kanë shkruar dietar bashkëkohor, 2 vëllime. Për kuriozitet po u tregoj këtë libri quhet El-Imanu inda Selef, imani tek selefët dhe lidhja e tij me punën.
dhe zbulimi i dyshimeve të bashkëkohorëve. Këtë libër ka shkruar Muhammad ibn Mahmud al-Khudayr dhe e ka miratuar të libër 4 dietarë bashkëkohor të njohur, për ty është Abdullah ibn Abdulaziz al-Aqil, është një dietar të Arabisë Saudite, është gjithashtu Abdulaziz Abdul Latif, është shehu që ka shkruar librin Fjalët dhe Verbet që prishin imanin, gjithashtu është Sheikh AbduRrahim al-Mahmud, është një dietar i njohur të Arabisë Saudite në akide, dhe Alawi Saqaf, një dietar i njohur gjithashtu në akide, ta ka miratuar këtë libër. Ka dhe libra të tjerë si ky sa duash. E rëndësishme është që kam përmend dietarët fjalë të shumta, edhe unë nuk do ndaloj të gjitha këto, por do ndaloj përfundimisht parafrasisht nga fundi tek fjala e Sheikh AbduRrahim bin Ballat. Sheikh AbduRrahim bin Ballat është nga dietarët e fundit që ka fol në dietarët bashkëkohor, që ka fol për të çështën, ka fol gjatë dhe ka shpjeguar në shumë vende humbjen e akides Murxhiave bashkëkohore në të çështje. Do vi sqarim inshallah kur flasim për akiden e Murxhiave dhe po normalisht në lidhur me një temë do të sqaroj pak a shumë të shtim. Ehli suneti thotë që imani është fjalë dhe vepra. Domethënë besim me zemër, shprehje me gojë edhe vepër me gjymtyr. Të treja këto çka quhen shtyllat e imanit. Shtyllat e imanit. Edhe nëse një person e nxjerr veprat, thon veprat nuk janë shtyllë e imanit, por janë kusht plotësues ose nuk janë kusht fare, ky quhet murxhi. Pse? Sepse kur thotë kusht plotësues, domethënë për të qenë i plot imani duhen veprat. Po pa to imani ekziston përsëri. Kështu që ky e pranon që ka iman dhe pa vepra, edhe pse mund të i manget, para më ka iman. Edhe kanë pyetur te Sheikh bin Bazin, Allahu më shiroft, i kanë thënë disa njerëz kanë pretenduar se lënia e veprave të gjymtyrëve totalisht është çështje kontradiktore tek ehli suneti. Edhe shehu thotë e konsideron që ky lloj pretendimi është i kot. Domethënë çfarë pretendojnë? Ata pretendojnë domethënë që ehli suneti, disa prej tyre thonë kush i le të gjitha farzet, ai quhet besimtar, disa thonë kush i le të gjitha farzet nuk quhet besimtar. Këtë e thonë sot murxhit bashkëkohor. Thoshim mbas kjo është e vërtetë. Madje e thotë në mënyrë të prerë që punët e gjymtyrëve janë shtyllë e imanit. Ka për qëllim shtyllë, domethënë të gjitha punët në përgjithësi. Domethënë, nëse një person nuk bën asnjë prej këtyre punëve, atëherë themi që ky person nuk quhet besimtar, prej farzave. Qartë? E kam pyetur domethënë shehun dhe ky është teksti fjalës së tij. Thotë, e ka pyetur domethënë në përgjithësi një revistë quhet El-Mishkat. I kanë thënë, ka përmendur Ibn Hajar al-Asqalani në librin e vet Fathul Bari, kur ka folur për çështën e imanit dhe veprave, a hyn imani tek vepra, a hyn vepra tek imani, a janë ai vepra pjesë e imanit apo jo? Apo janë kusht plotësues? Dhe ka treguar Ibn Hajar al-Asqalani, sipas tij, domethënë, mendimi i saktë është që veprat janë kusht plotësues. Domethënë kusht plotësues do thotë që pa to ka iman. Ky është kuptimi kusht plotësues. Domethënë kur thënë plotësues, domethënë që pa to imani thjesht është i mangët, por ai ekziston. Thoshemi mbasi jo. Veprat janë pjesë e imanit dhe nuk kanë kusht. Ato janë pjesë e imanit. Imani është fjalë dhe vepra dhe akide. Imani do të përbëhet nga fjalë dhe nga vepra, domethënë edhe nga pranimi i zemrës. Kjo është ehli sunnet xhamati. I thon këta përgjigjës së kësaj revistës Mishkati, thon, mirë po sot ka njerëz që thon veprat janë pjesë e imanit, por ato janë kusht plotësues i imanit. Thotë shehu, jo, ato nuk janë kusht plotësues, ato janë pjesë e imanit. Ky është mendimi i murxhive. Ky është mendimi i murxhive. Kjo është fjala e Sheikh bin Bazit. Domthonë Sheikh bin Bazit i quhen fjalën e atyre personave të cilët thonë që veprat janë pjesë plotësuese, do të quhen këtë lloj fjalë murxhive. Kuptimi se kush është? Domethënë ata shembull, nëse një person thotë nuk fal, nuk ka gjë, nuk jep zakat, nuk bën haxh, nuk kryen as detyrat e Islamit, nuk largohet nga haramat që ka mundësi të largohet për tyre, këta thonë ky quhet njeriu i mangët. Është gjëna fjalë e madh, do dënohet në xhenem, por ai do dalë një ditë nga xhenemi thonë. Kupton? Pse thon? Sepse lënia e punëve e detyrave është kusht plotësues, domethënë që me to njeriu është i plot, pa to njeriu është i mangët. Kurse ehli suneti, sipas fjalës bazë, çfarë thotë? Ehli suneti thotë që ky person që nuk i bën këto vepra fare, ky quhet kafir, nuk është besimtar i mangët. Kupton?
Dhe Sheikh Bazi thot kush e quq të person besimtar të mangët, e quq besimtar domethënë pse është i mangët, ky quhet murxhi. Kjo është akide murxhive. Kjo është fjalë e Sheikh Bazit. Gjithashtu Sheikh Bazi, ai që vërteton mendimin e tij në këtë çështje që është ky që po themi, është Sheikh Bazi ka shkruar me gjithë disa dietarë të tjerë të komisionit të përhershëm disa fetva në të cilat i ka paralajmëruar muslimanët të ruhen prej disa librave. Për këtyre librave është një libër i cili quhet Dabtu Dawabit fil imani wa nawaqidhi. Thot saktësimi i rregullave rreth imanit dhe të kundërt imanit. Sheikh Bazi këtë libër saktësimi i rregullave rreth imanit dhe kundërt imanit ka treguar që ky libër është libër që fton në akiden e murxhive. Sheikh Bazi. Edhe i ka paralajmëruar muslimanët që të ruhen prej këtij libri. Dhe ja ku është teksti i fetvas tij. 398 e kemi këtu. Tu lexojmë tekstin e fjalës së Sheikh Bazit të komisionit të përhershëm lidhur me këtë libër, që të kuptoni pastaj për çfarë bëhet fjalë. Atëherë. Bayan wa tahdhir min kitab Dabt ad-Dawabit. Thos sqarim edhe paralajmërim që për të ruajtur nga libri Dabt ad-Dawabit. Falënderimi të kon Allahu Zotit të botrave, o salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Komisioni i përhershëm i kërkimeve dhe fetvave ka parë thot librin që quhet Dabt ad-Dawabit fil iman wa nawaqidhi, të cilin e ka shkruar Ahmed ibn Salih az-Zahrani. Dhe ka vënë që ky libër fton në akiden e murxhive, akiden e ndyrë të murxhive, sepse ai i konsideron veprat e gjymtyrëve, sepse ai nuk i konsideron veprat e gjymtyrëve pjesë të imanit. Dhe ky është kundërshtim me akiden e Sunetit dhe Xhamatit. Të cilët thonë që imani përbohet nga fjalë dhe vepra dhe nga besimi i zemrës, shtohet me punë mira dhe paksohet me gjunafe. Prandaj thotë nuk lejohet që ky libër të përhapet, edhe do duhet që personi që ka shkruar të libër pendohet tek Allahu i Madhuar dhe i paralajmëron muslimanët që të ruhen prej akides të humbur që ndodh në këtë libër, për të ruajtur akiden e tyre dhe për të pastruar fenë e tyre. Prandaj dhe ne i paralajmërojmë edhe themi që të ruhen nga rrëshqitet e dietarëve, e jo më pasaj nga rrëshqitet e njerëzve të vegjël, për të cilëve nuk merret dia, domethënë kjo është fjalë e komisionit të përhershëm. Këtë fetva ka dhënë Sheikh Abdulaziz bin Bazi, Abdulaziz al-Sheikh, Abdullah al-Ghudayan, Bekr Ebu Zeidi dhe Salih al-Fauzan. Atëherë, po të kthehemi te libri i Dabt ad-Dawabit, për të cilit komisioni i përhershëm ka paralajmëruar që të ruhemi dhe ka qyt akiden që mbështet ky, që akish akide murxhive. Çfarë thonë në të libër ky? Ky personi që është të libër thotë në të. Tregon fillim fare pse ka shkruar librin. Edhe thotë, në të vërtetë thotë, ajo që më nxiti mua që të shkruaj këtë libër është pashë disa shkrime dhe disa përpjekje për të vendosur disa shkrime që kam parë, në të cilat njerëzit përpiqen që të vendosin disa rregulla rreth imanit dhe tekfirit thotë. Por këto rregulla janë vendosur në kundërshtim me argumentet, prandaj pashë disa njerëz një guzim madh në lidhje me tekfirin. Kështu këta domosdoshmë, po shikosh murxhiet, se tekfirin e kanë këta domosdoshmë nga frika e madhe tekfirit, domosdoshmë ka kaluar në akiden e murxhive. Dhe po ti shikosh ta, po qëse këta e quajnë një person tekfir, ta dish këta e murxhi vet, prandaj quajnë tekfir kundërshtar të tyre. E çfarë thot? Kam parë thot guzim të madh për tekfirin edhe për mohimin për azisimin e imanit pa argumente thot. Dhe kam parë që këtë lloj tekfiri janë mbështesin menhexhet e ehlisunetit thot. Dhe mbas kësaj thot, ata thot kanë akuzuar disa dietar me akiden e murxhive thot. Dhe në krye të tyre është Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, i cili ka qenë thot hal në sytë e bidatçive. Po dhe ajo që i ka shtyrë këta që të nxjerrin këtë lloj akuzë ndaj shehut, Allahu e ruajt, është se shehu ka shprehur që akide menhexhi e sunetit xhamatit tek punët e gjymtyrëve është që punët e gjymtyrëve janë pjesë e janë kusht plotësuesi i imanit dhe nuk janë kusht saktësuesi i imanit. Kjo është domosdoshmë fjala e këtij që thotë këtu. Domosdoshmë shaku pse ka shkruar ky libër është për të treguar njerëzve që punët janë vepër, janë kusht plotësues i imanit dhe kusht saktësues. Kusht saktësues do thotë që pa to iman nuk ka. Kurse kusht plotësues do thotë që imani me to është i plot, pa to ekziston. Dhe pse është i mangët. Tash komisioni i përhershëm këtë lloj ideje që ka treguar te libri, që veprat që kanë pjesë plotësuese e imanit, kusht plotësues, në kusht % plota, e ka konzuar akidet murxhive. Edhe çfarë thotë te teksti fetvas tyre thotë, sikurse ne thotë themi që njeriu do të ruhet nga rrëshqitja e dietarëve.
Kjo tregon ndonjë që njeriu, dhe pse ka dietar bashkëkohor atje që mund të rrshkasën një çështje, që nuk do të thotë që ne duhet të ndikojmë ato me verbëri, dhe pse janë dietar. Kanë dietar, domthonë gabimi ngel tek ata, sepse kanë bën kundërshtim akiden e sunetit xhamatit. Pastaj thotë ky, vazhdon ky Ahmed ibn Salih az-Zahrani që ka shkruar Rimin Dobtul Dawabit, thotë ndërsa ajo që u përmend thotë që veprat e gjymtyrëve janë kusht plotësues i imanit, ky është haku thotë, edhe pse e kundërshton kush e kundërshton këtë gjë. Ky është haku edhe pse e kundërshton kush e kundërshton. Dhe komisioni i përjashtëm ka thënë që ky libër në të cilin ky mbështet idenë që punët janë kusht plotësues dhe thotë ky është haku, komisioni thotë që ky është libri i akides Murxhiave. Dhe me në krye këtyre shehin bazi edhe këta dietar, ka të dietar të tjerë, Bekër Buzejdi, Abdulaziz el-Shehu, Abdullah Bugdejani, Salih Fauzan, ta të pesë kanë gjykuar që kjo është akide Murxhiave, domethënë akide aty që thonë pa punë ka iman, edhe pse imani është i mangët, me punë, domethënë besimtari quhet më i plot. Kjo është tamam akide Murxhiave dhe ky është qëllimi që desha t'u tregoj në lidhje me fjalën shehin bazit. Gjithashtu, shehin bazi i ka shkruar para thënë në librin të Sheikh Bekër Buzejdi që ka shkruar për në lidhje me akiden e Murxhiave. Ka shkruar një libër Sheikh Bekër Buzejdi i cili quhet Darul Fitne an Ahli Sunnah. Thotë largimi i fitnes nga ehli sunneti. Dhe ka pas për qëllim, një për qëllimet që ka pas Sheikh Bekër Buzejdi që të ruaj ehli sunnetin nga akide Murxhiave që ka dalë sot. Edhe shehin bazi, mbasi ka lexuar librin, thotë e pash të libër të shkruar me titullin Darul Fitne an Ahli Sunnah, të cilin ka shkruar vllai jon, dietari i madh Bekër Buzejdi, edhe e pash atë libër të dobishëm për të shpërndarë dhe për të botuar. Allah është përleft atë shkrimtarin e tij me shpërblim të madh dhe ja shumë fishon shpërblimin e tij, edhe e bëft atë ndihmues të vërtetës. Atëherë Bekër Buzejdi në këtë libër thotë, tash ky është miratimi shehin bazë dhe vetë fjalë Sheikh Bekër Buzejdi thotë. Prandaj thotë o musliman, kujdes, mos u mashtro me atë që thon sot disa njerëz, të cilët domethënë nënvlefsojnë një prej 5 shtyllave të imanit. Dhe ka për qëllim me 5 shtyllat e imanit, Bekër Buzejdi, besimin e zemrës, shprehjen me gojë, veprën me gjymtyr, edhe idenë që besimi shtohet dhe paksohet. Këto 5 thotë ka prej disa njerëz sot që i nënvlefsojnë disa prej këtyre pjesëve të imanit, thotë sidomos ata të cilët e kanë marrë të gjë nga xehmijet dhe nga murxhiet, gulat, domthon ekstremista, të cilët pretendojnë që punët janë pjesë plotësuese e imanit dhe nuk janë shtyllë e imanit. Ky thotë Bekër Buzejdi, murxhiet thotë pretendojnë që punët nuk janë shtyllë e imanit, por janë pjesë plotësuese e imanit. Pra kujdes për këtyre që thonë punë janë pjesë plotësuese e imanit. Si kuptohet? Kuptohet shumë qartë. Ti shikoj një person, shkon ja fal xhenazën e tij, i thoshë la ilaha illallah, i thoshë la ilaha illallah, ai buzësh thotë. Ai nuk gjen asnjëherë, thonë, kjo besimtar. Kupton? Thotë Sheikh Bekër Buzejdi, ky është murxhizmi, thotë, kjo është akide Murxhiave, sepse këta nuk e quajnë punët shtyllë të imanit. Thotë mirë, po vazhdon fjalë Bekër Buzejdi, thotë ky është i kthe shpinën ajeteve të qarta të Kuranit në 60 vende, thotë ajeteve, në të cilat Allahu i Madhëruar ka treguar që puna e pjesë e pandashme e imanit, si për shembull thotë fjalës Allahu i Madhëruar që thotë unu duan dit kumul jannatu urithum bima kuntum ta'malun, atyre u thuhet u thirret, ky është xheneti që ju e trashëguat për shkak të punëve që vepruat. Gjithashtu dhe argumente të tjera të shumta, edhe kjo lloj fjale hedh poshtë ixhmaun e sahabëve edhe atyre që kanë ardhur pas tyre. Kështu i Bekër Buzejdi, Allahu mëshiroj, dhe shehin bazi ka miratuar, kanë treguar qartë që kush thotë që punët janë pjesë plotësuese e imanit, ose kush për qenë imani i plot dhe jo për qenë imani i sakt, ky quhet murxhi. Kjo është akide Murxhiave. Këto janë disa tekste edhe ka edhe të tjera të shehin bazë, dhe shehin bazë ka shkruar edhe disa fetva të tjera, do t'i tregojmë ato kur vi fundi fare, disa fetva të tjera shehin bazë edhe disa dietarë të tjerë në lidhje me disa libra bashkohor në të cilat ata kanë paralajmëruar, kanë treguar që kjo ata mbështesin akiden e Murxhiave. Një gjë të ngjashme me këtë është kanë treguar edhe dietarë të tjerë bashkohor, për tyre Sheikh Ibn Uthaymini, Sheikh Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i, Sheikh Abdullah Bugdejan, Sheikh AbduRrahim Balla, Sheikh Abdullah ibn Muhammad Abdullah Gunayman, gjithashtu për tyre Sheikh Salih al-Fauzan, ka fol gjatë për të çështje gjithashtu dhe ka miratuar disa libra, për tyre Sheikh Abdulaziz al-Rajihi, për tyre Sheikh Abdulaziz al-Sheikh,
Për tyre Sheikh Bekir Buzedi që përmendëm, për tyre Salih Ali Sheikh, ministri i Fesë Arabisë Saudite, ka treguar qartë edhe gjithashtu Sheikh Abdullah Saad, edhe disa dietar tjerë që kanë shkruar libra për të çështje kanë mbështetur për tyre Sheikh Sefer Al-Hawali, Abdullah Al-Qarni, Sheikh Abdulaziz Al Abdul Latif te libri Fjalët e vepra që asojnë imanin, që e fshin imanin, për tyre Sheikh Muhammad ibn Abdullah Al-Uhaybī, për tyre Abdullah Az-Zahim, Abdullah ibn Ibrahim Az-Zahim, për tyre Ghalib Al-Awaji, për tyre Saad Al-Shithri, për tyre Isam ibn Abdullah As-Sinani, për tyre Adil ibn Muhammad ibn Ali Al-Shaykhani, për tyre Muhammad ibn Sa'id ibn Abdullah Al-Kathiri. Të gjitha që përmend tash në fund fare nga Sefer Hawali kanë shkruar libra të veçantë për këtë çështje. Edhe kanë miratuar në të dhe kanë pohuar që akide e sunetit është që punët janë shtyllë e imanit. Vetëm se këtu nuk do të keq kuptohet një çështje që është shumë e rëndësishme. Kur themi punë është shtyllë e imanit, kemi për qëllim që nëse një person nuk bën asnjë vepër që është detyrë për detyrë të veçantë të Islamit dhe nuk largohet nga haramet e Islamit që janë veçanta për Islamin, ky nuk është besimtar. Qartë? E them të gjëje sepse kemi dhe akiden e Khawarijve, të cilët e konsiderojnë veprën shtyllë imani, vetëm se dallimi e tyre dhe ehli sunit kush është, që Khawarijët thonë po la një vepër del nga feja, kurse ehli sunit thonë po i la të gjitha veprat atë del nga feja. Shembull, nëse një person nuk e jep zakatin, ose një person vjedh, te Khawarijët thotë ky ka lënë një prej detyrave ose ka bërë një haram, ai quhet kafir. Te ehli suneti ky person quhet besimtar. Pse? Sepse Khawarijët thonë punët janë shtyllë e imanit, por ata kanë për qëllim fjalën shtyllë e imanit që çdo pjesë e punëve që janë detyrë shtyllë e imanit, kurse ehli suneti thotë të gjitha së bashku janë shtyllë, jo çdo pjesë e tij. Kupton? Domethënë Khawarijët çdo pjesë e imanit i quajnë shtyllë, po iku njëra iku gjithë imani. Kurse ehli suneti të gjitha punët së bashku i quajnë shtyllë të imanit. Pa të gjitha ato njeriu quhet kafir, jo kur le vetëm disa prej tyre. Prandaj nëse një person nuk bën haxhin, ka mundësi të bëjë haxh, por nuk e bën haxhin. Ne themi që ky është besimtar, ky është kafir, nuk quhet kafir. Kjo është akide e sunetit të xhamatit. Qartë? Kurse te Khawarijët ai quhet kafir. Por po u them, në lidhje me pesë shtyllat e Islamit, ka disa mendime tek selefët kanë ekzistuar që ata quhen kafir çdo person që lë një prej pesë shtyllat e Islamit. Prandaj tek akide e Khawarijëve më e qartë është në disa raste të tjera, si për shembull shembulli i atij personi që vjedh ose që bën zina. Tek ehli suneti një person që vjedh ose bën zina quhet besimtar, kurse te Khawarijët quhet kafir. Pse? Sepse sipas Khawarijëve, të gjitha detyrat që duhet kryej besimtari, çdo njëri prej tyre quhet shtyllë, po iku njëri iku i gjithë imani. Kurse te ehli suneti duhet ikin të gjitha që të ikin imani. E kupton dallimin? Kjo është shumë e rëndësishme valla, kjo është shumë e rëndësishme se këtu ngatrohen dhe këtu ngatrohet në akide me akiden e Khawarijëve. Vallahi këto gjë edhe pse u duken pak si të koklavitura, por duke medituar to dhe duke lidhur me realitetin kemi për të kuptuar shumë kollaj. Domethënë Murxhiave thon pa punë njeriu quhet besimtar, ehli suneti thot pa bër asgjë nga punët farz nuk është besimtar, kurse Khawarijët thon po la vetëm një punë quhet kafir. Po le vetëm një punë që të kafir. Tash këtu përjashton vetëm çështën e namazit. Namazi është një punë e veçantë për cilën ehli suneti ka rënë dakord që lën si ti quhet kafir. Në përjashtim nga punët e tjera. Punët e tjera nëse lë një punë tjetër nuk quhet kafir, kurse për namazin nëse e lë atë quhet kafir personi dhe për të kemi treguar xhmaun e ehli sunetit xhamatit. Kjo do të bëjë qartë. Nga ka ardhur akide e Khawarijëve? Akide e Khawarijëve ka ardhur nga ideja e tyre që pretendojnë që imani sipas Khawarijëve imani as nuk shtohet as nuk paksohet, kurse ehli suneti thotë imani shtohet dhe paksohet. Prandaj te ehli suneti, një person që bën një farz, imani i shtohet. Një person që lë një farz e lë, vetëm një farz, jo të gjitha farzet, lë vetëm një farz, ose kryen një haram, imani i paksohet. Kurse te Khawarijët po la një farz, përveç namazit. Po la një farz, ose po kryen një haram, te Khawarijët ka dhënë nga feja. Kupton? Kurse te ehli suneti ka dhënë nga feja. Pse? Sepse Khawarijët thonë imani nuk shtohet nuk paksohet. Çdo thonë nuk shtohet nuk paksohet. Domethënë që po u paksua, ka dalë, ka marrë gjithi. Paksimi i është kufër, shtimi i është kufër te Khawarijët. Për këtë arsye imani tek ta është një gjë e vetme. Pra nuk përfitohet te Khawarijët shtesa dhe paksimi i imanit, edhe pse kjo bie kundërshtim me Kur'anin i qartë,
por ata në mënyrë ka kundërshtuar Kur'anin e qartë. Prandaj janë Khawarij. Kështu që tek Khawarijët imani nuk shtohet, nuk paksohet, prandaj paksimi i tij është kufër dhe shtimi i tij është kufër. Prandaj thon, po qëse lë një farz, është paksu imani, po paksu bëri kufër, edhe po qëse domethënë bën një gjunaf, është paksu imani, po paksua ka bërë kufër. Sipas Khawarijit, sipas Ehli Sunnit Xhamatit, quhet kafir atë kur lën namazin, sepse për të ka tekste të veçanta, ose kur i lë të gjitha veprat, nuk kryen asnjë farz, edhe për këtë domethënë është akide e Sunnetit, në cilën ata kanë dakord. Kjo është domethënë ide e përgjithshme që desha t'u tregoj sot në lidhje me domethënë fjalët e selefëve në lidhje me çështjen e imanit. Mendoj domethënë që kemi arritur të shpjegojmë diçka inshallah. Ka ngel disa detaje të tjera inshallah që do të shpjegojmë, do sqarohen dhe më shumë kur do të tregojmë akiden e Murxhive me llojet e tyre, ta sqarojmë më mirë, keni për të kuptuar edhe vetë që akida e tyre është më së qartë.